Ato, ne rikthemi minutave të analizës, është specialisti i komunikimit, analisti, zoti Erlis Çela, i cili bashkohet me ne në ekranin e A2CNN. Mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita, përshëndetje. Zoti Çela, më thoni një impresion për gjithshëm deri në orën që flasim, ajo çfarë ka karakterizuar ka qenë pjesëmarrja e ulët deri në këtë orë, ndoshta edhe për shkak të kushteve atmosferike. Çfarë ju thot pesha e këtyre zgjedhjeve me atë sa kemi parë deri tani për finalen që do të marrim si produkt nga 6 bashki? Po e parë nga numri i votave ose nga numri i qytetarëve që angazhohen në këto zgjedhje, duhet ishte një palë zgjedhje që pavarësisht se janë të parakoshme, të pjesëshme, duhet marrë shumë seriozisht, se bëhet fjalë paktën për 1/4 e zgjedhjeve në Shqipëri. Por shumë faktorë kanë çuar në një palë zgjedhje që palët nuk janë angazhuar si duhet, përveç pjesës së Shtëpisë Lirisë, pra koalicionit Zotit Berisha me LSI-n, e cila ka qenë në betejë, ose më saktë mund të thuhet që ka qenë në fushat shumë përpara se sa fushata të fillonte për shkak të televizjes foltores. Ndërsa Partia Socialiste, nga ana tjetër, ka qenë komode për të vetmen arsye se ajo i administronte pra e qeverisë ato bashki edhe pa bërë zgjedhje me kryetar të komanduar. Kështu që e shikon si pjesë të një vazhdimësie. Këto zgjedhje kanë një rëndësi politike për shkak të zhvillimeve në opozitë dhe kjo është bërë qartë që më përpara. Por, si që e thatë dhe ju, duke që qytetarët për shumë arsye nuk kanë qenë të motivuar për të dalë dhe për të shprehur vullnetin e tyre, një pjesë e mirë e qytetarëve që mbështesin opozitën apo Partinë Demokratike për atë djathtën në Shqipëri, edhe për shkak të ndarjes brenda kampit të opozitës, të Partisë Demokratike, por edhe për arsye të tjera, të përplasjeve që kanë reflektuar tashmë ose që kanë zbritur deri në bazë, mund të mos jenë shumë motivuar ose mund të mos gjenë arsye të mjaftueshme për të shkuar dhe për të votuar sot. Unë di raste për shkak nga terreni, nga Durrësi ku njerëz që kanë qenë të njohur si mbështetës Partisë Demokratike kanë qenë në një far halli, në një sikletë sepse në mëngjes u binte telefoni nga njëri kandidat dhe mbas ditë u binte telefoni nga kandidati tjetër, duke mos ditur se si të veprojnë, duke mos ditur këtë mbështesin, duke menduar se vota e tyre mund të shkojë kot gjithsesi, pra mund mos ketë një peshë, ka gjasë që ata të mos dalin fare një pjesë e tyre në për të votuar. Këtu pasaj shtohen edhe disa faktorë të tjerë që janë sërish në disfavor të pjesëmarrjes në zgjedhje, edhe njërin e përmendët ju, janë kushtet atmosferike për disa zona, kryesisht për bashkinë e Shkodrës ku bëhet qartë që janë anulluar zgjedhjet në dy njësi dhe bashkinë e Dibës, po edhe në zonën e Durrësit ku shiu ka bërë të vetën, ka qenë një faktor që të mos ketë shumë pjesëmarrje. Tjetra, faktori i tretë mendoj është tensionet. Situata e përplasjeve apo incidentet që ndodhin në bashki të ndryshme, sot ka ndodhur në Durrës një përplasje ose disa përplasje më saktë në midis komisionerëve dhe personave që janë të angazhuar në fushat. Në Vorë është problematika e komisionerëve për fajësimit Partisë Demokratike në disa zona, në disa qendra votimi. Të gjitha këto të treja, pra incidentet e ndodhura, tensioni i krijuar në terren, kushtet e motit dhe arsyet që lidhen me ndarjen në Partinë Demokratike janë faktorët mjaftueshëm për të disfavorizuar pjesëmarrjen e lartë në zgjedhje, çka do të tregohet në rezultatet finale, besoj. Zoti Çela, në fakt komponentët që ju sapo përmendët në analizën tuaj edhe ishin parashikuar për shkak të trysnisë së shtuar mes dy PD-ve, të këtë situatë pa precedent ku kemi dy kandidatura nga radhat e kësaj partie opozitare, e ju në fakt më that edhe një komponent interesant, ndoshta trysnia e cila ka prevaluar gjatë gjithë fushatës zgjedhore e që do duhet finalizohej sot, ka bërë që një pjesë e mirë e votuesve të dyja palëve të dyzuar, por edhe të trysnuar, edhe mund ta braktisin procesin e votimit sot, çka drejt për drejt do të ndikonte edhe në rezultatin final të opozitës. Megjithatë, nëse nuk gabojmë, nga analiza juaj më duket se kuptoi se Partia Socialiste dhe Foltorja, Komisioni i Rithemelimit, janë të avantazhuarit. E para për shkak të pushtetit që kanë në duar dhe të pushtetit centralizuar, po themi që e bën më të lehtë edhe organizimin, menaxhimin, influencën e gjithçka tjetër, tjetra për shkak të fushatës dhe të qenit në teren për motive të tjera që përfunduan në zgjedhje. Po, është e qartë, të dyja këto subjekte ose palë të përfshira në zgjedhje janë dukshëm më përpara më të avantazhuar se Partia Demokratike Zyrtare. Për shkak se lëvizja e zotit Berisha ka filluar shumë herët që pas shpalljes ose vendimit të zotit Basha për ta përjashtuar atë nga grupi, ai ka qenë në terren dhe kulmoi me kuvendin e thirrur nga zoti Berisha dhe më pas të gjithë aktivitetin që ai ka mbajtur.
Çka ka patur një lloj angazhimi dhe të mbështetjeve në qytete të ndryshme në bazë, kryesisht në këto zona, kjo bën diferencën ku po bëhen zgjedhje sot. Nga ana tjetër, Partia Socialiste është e avantazhuar për një fakt shumë të thjeshtë që tashmë gjithë shqiptarët e dinë, faktin e ndarjes së Partisë Demokratike. Edhe ne kemi zona apo bashki të caktuara ku sot po votohet, të cilat do të përcaktohen vetëm nga ky fakt. Edhe një nga këto bashki, që është bashki kryesore, është Durrësi. Në Durrës, nisur edhe nga analizat që janë bërë gjatë gjithë fushatës, po edhe nga parashikimet që bëjnë sondazhistë ndryshme apo analistë ndryshme, duket qartë që është rasti ku opozita do penalizohet për shkak se do të ndajë votën. Në të kundër, nëse do të kishim një kamp të bashkuar opozitar, mund të kishim një garë reale dhe mund të kishim mjaft mundësi që opozita ta merrte këtë bashki, çka do të ndryshonte shumë në politikën e brendshme, mund të krijonte një presion më të madh për qeverin, për shkak se Durrësi ka një peshë të konsiderueshme. Është dhe një indikator që tregon dhe situatën në gjithë Shqipërinë. Pas Tiranës, kuptohet që është një nga zonat më të mëdha. Por nuk do të ndodhë kështu, dhe ne e shikojmë qartë që në Durrës, në Dibër, Partia Socialiste, qeveria ka angazhuar forca shumë të mëdha, pjesëmarrës të kabinetit qeveritar, pra ministra, deputet, të cilët janë të përfshirë në fushat, pavarësisht se në dukje ka dhënë një përshtypje se vetë Zoti Rama nuk ka qenë i përfshirë shumë në fushatë zgjedhore, por kemi Zotin Balla në Lushnjë, e pasaj kemi në Dibër disa deputet përfaqësues Partisë Socialiste. Zoti Çela, besoni se ky ka qenë një investim që e ka vlerësuar të paktën për këto dy bashki që përmendët ju apo Partia Socialiste i mjafton ndarja e PD-s dhe dy kandidaturat që gjithsesi presupozohet se mund t'ia coptojnë votën? Unë mendoj që ata do përfitojnë nga ndarja, por gjithsesi edhe Partia Socialiste i konsideron një lloj testi këto vota ose këto zgjedhje, sepse jemi vetëm gati një vit, ndoshta më pak se një vit nga zgjedhjet e fundit dhe do të shikohet se si kanë rrjedhur situatat në terren. Të paktën majoranca është interesuar për të kuptuar nëse qëndron vota e marrë në 25 prill apo jo, dhe kështu që sigurisht që nuk është se ka qëndruar komplet indiferente. Edhe nga fakti që ajo është avantazhuar për shkak se ka pushtetin në ato zona. Dhe po të marrim vetëm rastin e Durrësit, pra imagjinoni, aty po kandidon një zonjë, zonja Sako, e cila ka qenë në administrimin e bashkisë, pra ka qenë kryetare rekomanduar, dhe zona e Durrësit është shumë e rëndësishme për shkak bashkia e Durrësit për shkak të procesit të rindërtimit, pra aty ka shumë interesa që luhen, pra qytetarët janë të lidhur direkt me bashkinë. Dhe kuptohet, zgjedhja e zonjës Sako për të vazhduar në garë ishte pikërisht për këtë arsye, sepse ajo ishte në krye të punëve. Dhe ishte e përfshirë në një proces që jo vetëm këto zgjedhje që janë zgjedhje lokale do t'i ndikojë, po edhe zgjedhjet e 25 prillit t'i ndikojë. Pra ne e dimë se si shkoi situata me fondet e rindërtimit apo të kompensimit. Po kështu në Lushnjë. Në Lushnjë është një zonjë sërish e cila ishte e komanduar në krye të bashkisë Lushnjës pas arrestimit të ish-kryetarit të bashkisë. Lushnja ka një specifik tjetër për shkak se një pjesë e mirë e administratës bashkisë është akuzuar për korrupsion dhe që kjo e penalizon deri diku Partinë Socialiste, por nga ana tjetër në Lushnjë ka një peshë të madhe votuesi në zonat rurale, sepse Lushnja është nga bashkitë ku pesha e qytetarëve që jetojnë në zonat rurale, të cilët janë të lidhur direkt me skemat e kompensimit të bujqësisë dhe me institucionet rajonale të qeverisjes që varen nga qeveria, do të ndikojnë shumë. Dhe ju besoni se është ky lloj elektorati përcaktues që avantazhon kandidaten ose të deleguarën e Partisë Socialiste, e cila ishte në fakt kryetare në detyrë dhe tashmë është kandidatur. Në të dyja rastet kemi pothuajse situata homologe. Në Lushnjë besoj që situata është pak më e paqartë për shkak se aty kemi një kandidat nga koalicioni Shtëpia e Lirisë, i cili vjen nga një familje e njohur politike, ka pasur përfaqësues Partisë Demokratike dhe të paktën nga çfarë dëgohet nga eksponentët e këtij koalicioni, duket sikur ata i besojnë emrit të kandidatit, ndërkohë që kandidati i Partisë Demokratike zyrtare zoti Sefa është një figurë e re politike dhe si thua është propozuar në momentet e fundit nga Partia Demokratike për të garuar në këtë garë. Nuk e di, sepse nuk është se kam informacione direkt nga terreni, po besoj që Lushnja, për shkak të problemeve që ka Partia Socialiste aty me bashkinë, me ish-kryetarin e bashkisë, dhe për shkak të kandidatit fort deri diku të Shtëpisë Lirisë, është pak e paqartë se si do shkojë situata, ndërsa në Durrës mendoj që opozita do të penalizohet për shkak të ndarjes së votës. Dibra ka një specifik tjetër. Dibra është një bashki që dy mandatet e fundit është drejtuar nga socialistët, më përpara ka qenë drejtuar për disa mandate nga
nga Zoti Krosi, një kryetar bashkie nga Partia Demokratike, dhe në Dibër kemi specifikën e blerjes votës që është përfolur shumë me të famshme ndosje në 184 që nuk u gjeti dritën e diellit në asnjë moment dhe sigurisht kjo do të ketë një domethënie edhe për këtë zgjedhje. Do të shikojmë se si do të reflektohet. Ja, a besoni se ka një domethënie e përkthyer në votë në reagim në këto zgjedhje të pjesshme? Po, së paku, njerëzit që kanë qenë të angazhuar në situata të tilla, pra në blerje votësh apo në shantazhim të votuesve, kanë marrë një mesazh jo të mirë, kanë marrë mesazhin që ata nuk ndëshkohen dhe po ta përsërisin këtë. Dhe kjo është domethënia për mua që është e rëndësishme. Nga ana tjetër, në atë zonë ne e dim shumë mirë që janë përqendruar goxha forca të majorancës dhe nga ana tjetër Partia Demokratike bëri një kthesë në zgjedhjen e 25 prillit. Pra Tibra ishte një nga qarqet që e ktheu, si thuesh, balancën, pra fitoi Partia Demokratike dhe opozita në zgjedhjen e 25 prillit. Do të shikohet se si do perceptohen dhe kandidatët lokal. Zoti Çela, duket sikur më shumë i mëshojmë analizës në makro, faktorëve që mund të ndikojnë dyzimit dy kandidaturave që vijnë nga Partia Demokratike, pushtetit centralizuar të Partisë Socialiste dhe mundësisë së influencave, por nuk zbresim tek kandidatura, duke qenë se menaxherët e bashkive, pra sidomos këto zgjedhje pjesëme lokale, kanë të bëjnë drejt për drejt me interesat e qytetarëve. Për shembull, besoj se ja vlen të ndalojmë analizën edhe për pak sekonda në bashkinë e Durrësit, e dyta me madje pas kryeqytetit, shpesh e diskutuar edhe për shkak të bashkiakëve edhe për shkak të problematikave të mëdha të përqendruar në këtë bashki. Ju më thatë se interesat e një pjesë qytetarëve, ndoshta edhe biznesit, janë drejt për drejt të lidhura me menaxhimin që vjen nga personi që qëndron në kryet bashkisë. Në këtë rast është zonja Sako e komanduar gjithashtu. Por a nuk mendoni se në këtë rast figurat mund të bëjnë diferencën? Cilësia e figurave kundër rivalit saj mund të bëjnë diferencën? O keni të drejtë në analizën tuaj, besoj në zgjedhjet lokale kjo është normale, pra që kandidatët kanë një forcë të rëndësishme që përcakton fatin e zgjedhjeve. Por kemi parasysh që këto zgjedhje lokale si zgjedhje të pjesshme vijnë në një kontekst të fortë politik dhe më shumë se zgjedhjet lokale janë një garë e fortë me karakter politik që do të masë forcat kryesisht brenda opozitës. Për këtë arsye mendoj që kanë marrë më pak vëmendje kandidatët. Po sigurisht kanë rëndësi kandidatët sepse ata kanë njohjet e tyre, kanë kontributin në komunitetet lokale. Edhe sa i përket zonës Durrësit, së bashkisë së Durrësit, kemi parasysh që është një bashki që ka dy dekada që drejtohet nga socialistët dhe faktori Dako, pra ish kryetari i bashkisë, është ende i fuqishëm në atë bashki. Ne kemi parë të angazhuar dhe në fushat, edhe pse ka një shpallje non grata, edhe pse ka kaq shumë diskutime për emrin e tij. Po, prandaj po e diskutoja një feedback të ndryshëm qytetar që ndoshta do ta çonte në një destin tjetër të paparashikueshëm rezultatin për Durrësin. Nuk përjashtohet dhe sigurisht, domethënë, unë thash që Durrësi është rasti tipik ku ne mund të bëjmë analizë mbi impaktin që ka ndarja e votës së opozitës. Sepse thash pak më përpara që Durrësi mund të ishte një zonë e fituar ose e rifituar, domethënë nga opozita, që do të jepte një avantazh shumë të madh. Keni parasysh që dy kandidatët e Partisë Demokratike ose të dyja palëve të Partisë Demokratike, qoftë zoti Moka, qoftë zoti Hoti, janë dy eksponentë të rëndësishëm me kontribute politike në Durrës, në Partinë Demokratike të Durrësit. Dhe në kushte normale do të ishin dy njerëzit me potencial për të zgjedhur nëse do Partia Demokratike do të ishte bashkë, pra njëri prej tyre do të ishte kandidati. Kështu që ata kanë qenë dhe në një pozitë shumë të vështirë përballë njëri tjetrit. Imagjinoni dy njerëz që për vite të tëra kanë qenë pjesë e një ekipi, kanë dalë në terren, kanë bashkëpunuar me njerëz të tjerë të grup seksioneve për të kërkuar vota për Partinë Demokratike dhe tani janë detyruar të shajnë njëri tjetrin ose të kritikojnë njëri tjetrin. Dhe kjo sigurisht krijon një impakt të mbështetësit, pra më e pakta që mund krijojë është konfuzioni. Besoj në të njëjtën vështirësi është edhe elektorati, ajo që thatë ju nga trysnia, ndoshta edhe braktisin procesin, çka dëmton njërën ose tjetrën palë ose kandidaturë. Dhe pastaj figura e kandidatit është e lidhur ngushtësisht në këto zgjedhje me figurën qendrore, pra në rastin e zotit Hoti me zotin Basha dhe në rastin e zotit Muka me zotin Berisha. Dhe si thuash, kusuret apo avantazhet e gjithë secilit nga kandidatët e drejtuesve në qendër do të reflektohen edhe te kandidatët në zona. Pra nuk është se perceptohen ata thjesht si individ, si qytetar, si kontribuent. Është vërtet, është një garë që se radhë shkon për të individëve. Përfaqësues të zotit Basha ose të zotit Berisha dhe kjo do të shikohet se si do të reflektohet në teren. Pra populariteti i liderëve apo besueshmëria që liderët kanë në këto bashki do të reflektohet ose do të penalizojë ose do të favorizojë kandidatët në këtë garë. Po themi do të jetë më përcaktuese se vetë kandidatura e cila garon në këto zgjedhje. Besoj se po.
Zotë Qela, ndërkohë bashki tjetër e rëndësishme për të cilën po luftohet fort me aq sa është parë dhe dëshmuar edhe gjatë fushatës elektorale, është pa diskutim Shkodra. Ditën e sotme prandaj janë manifestuar probleme ose më sakt mund të penalizohen rreth 3000 votues, elektorat që ndodhen në zona që nga pamundësia për shkak të kushteve atmosferike nuk kanë arritur votojnë dhe automatikisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke mos pasur një alternativë të dytë, i ka lënë jashtë këtij procesi votimesh. Si e mendoni, si do të shkojë Shkodra? Duket se do të jetë një rezultat i zvarritur, ndonse përcaktues do të jetë diferenca mes votave të dy kandidatëve potencial që do duhet për llogaritet me njerëzit të cilët nuk kanë arritur të votojnë. Po, është e vërtet, Shkodra është një nga bashkitë më të rëndësishme në këtë garë, krahas Durrësit, dhe sigurisht është një bashki që është drejtuar gjithmonë nga Partia Demokratike, pra është një bastion votash për Partinë Demokratike. Nisur nga ky fakt dhe nga analiza që bëhen nga terreni, me aq sa unë e njoh situatën edhe në Shkodër, nga informacionet që kam, besoj që Shkodra është një nga ato bashki që do të ngelet sërish në administrimin e njërit nga kandidatët të opozitës. Hambari votave, potenciali votave që ka Partia Demokratike në bashkinë e Shkodrës, është aq i madh sa që mund të amortizojë deri diku efektin e ndarjes midis dy kandidatëve. Pra pavarësisht ndarjes, po them që kjo bashki me shumë gjansa do të qëndrojë, do të administrohet edhe një vit, pra do të drejtohet edhe një vit nga njëri nga kandidatët e opozitës. Partia Socialiste nuk ka shumë shanse, megjithëse ka pushtetin në këtë bashki. Ndërkohë që votuesit ose kjo pjesë që nuk ka mundur sot të votojë për shkak të kushteve që janë atje, do të jetë përcaktuese nëse ndarja do të jetë e ngushtë, ndërsa nëse diferenca midis kandidatëve do të jetë e ngushtë. Unë nuk parashikoj të jetë aq e ngushtë me aq sa unë kam kështu pritshmërinë atë zonë, kështu që besoj që nuk do të jetë shumë përcaktuese ose më saktë nuk do të përcaktohet fati i fituesit në këtë bashki nga vota në dy njësitë që nuk kanë votuar. Zoti Qela, reagime dhe konteste ka pasur nga Shkodra, por jo vetëm nga Shkodra, por meqense kemi këtë situatë me rreth 3000 votues të penalizuar për votuar nga kushtet atmosferike dhe një vendimarrje që tashmë është decisive nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. A besoni se ka gjasa që shfrytëzohet si alibi nga ndonjëra prej palëve që të kontestohet procesi për Shkodrën? Po shikon, ne jemi mësuar që subjektet elektorale të cilat marrin pjesë në procese zgjedhore i kanë gati tezat përpara se të dalë rezultati. Ekse radhe ka një produkt tashmë të gatshëm, një shans në duar. Varësisht rezultatet që do marrin zgjedhje, tezat për argumente publike politike janë të gatshme, dhe kështu që nuk është çudi që edhe në këtë rast kemi një justifikim ose përpjekje për të krijuar alibi në bazë të një rezultati jo shumë pëlqyeshëm nga njëra palë. Por thash edhe një herë, nëse në rezultatin në Shkodër apo në bashkitë tjera do të po marrim Shkodër në këtë rast me që kemi një vendim për anullimin e zgjedhjeve në dy njësi, pra në rezultati do të jetë i ngushtë, atëherë domethënia e këtyre dy njësive do të jetë e konsiderueshme. Por në një situatë tjetër nuk besoj se do të kemi shumë pikpyetje për Shkodrën, ndërkohë që për sa i përket Vorës, Vora ka një problematik, sepse për te kërkesave procedurale, për te argumentit ligjor që parashikon ligji që është i rëndësishëm për Komisionin Zgjedhor, palët kanë të drejtë përfaqësohen me komisioner. Dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve këtu ka detyrën për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare, për të mos i lënë mundësi asnjërs nga palët, nga subjekteve zgaruese, që të krijojnë alibi për të kontestuar rezultatin e zgjedhjeve. Se Vora ka dhe një specifik tjetër që është përmendur, pra është për herë të parë në një palë zgjedhje lokale, po përdoret teknologjia, po votohet në mënyrë elektronike dhe rezultatet do të dalin në mënyrë elektronike, pra numërimi do të bëhet elektronikisht. Kështu që për te komisionerëve, për te vullnetit apo padëshirës së subjekteve për të qenë korrekt me ligjin dhe për të qenë përfaqësuar në qendrat e votimit, më shumë peshë besoj që i bie kryekomisionerit dhe gjithë administratës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, përfshirë këtu dhe Komisionin e Apelimit, për të dhënë një zgjedhje përfundimtare, sepse në një farë mënyre aty komisionerët që ndodhen janë në një rol dytësor, duke qenë se është teknologjia që është parësore. Kështu që mendoj që Vora do të ketë debate, do të ketë interpretime të ndryshme, varësisht si do të dalë situata aty, si do të jetë rezultati në atë bashki. Zoti Qela, meqense përmendëm kontestet dhe bëm një analizë të shkurtër me atë çfarë presupozohet nga komponentët që tashmë ne njohim se mund të ndodhë me bashkinë e Shkodrës, unë po ju lexoj disa prej reagimeve zyrtare që vijnë nga të dyja kampet e Partisë Demokratike. Në fakt, Partia Demokratike formale në emër të nënkryetarit PD-s, Zoti Agron Gjekmarkaj, ka denoncuar
aftësuar komisionerët e Partisë Socialiste. Ai thot se po tentojnë në kundërshtim me ligjin ta rihapin atë në kushte kompromentimi absolut të kodit elektoral. Madje Gjykmarka i bën një thirrje edhe ambasadës amerikane dhe zoti Celibashi ju e that pak më parë do të jetë një sfidë edhe për vetë zotin Celibashi, ndonse epizodet izoluara, një skandal po tenton të hedhë në erë procesin elektoral në Shkodër, të cilin PD e dënon me vendosmëri dhe kërkon ndërhyrje të menjëhershme që të ndërpritet. Ora shënon 14:53 minuta, në fakt Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë raportimin e rregullt si orë pasore duke përllogaritur pjesëmarrjen e përgjithshme në të gjitha bashkitë, pra në 6 bashki ku votohet ditën e sotme, e cila ka arritur në 21.6%. Zoti Çela? Është një rezultat i pritshëm deri diku dhe me sa duket përqindjen e përgjithshme rrit deri diku angazhimin në bashkinë e Shkodrës, në të cilën dukej që kishte një pjesëmarrje më të lartë. Më problematike me aq savur re nga raportimi i zotit Celibashi është bashkia Rogozhinës dhe Elushnjës, ku ka një pjesëmarrje. Edhe Durrësi ka reflektuar një mobilitet të ulët, të paktën deri në orën që po flasim. Po, dhe nga pamjet edhe çka kemi parë gjatë ditës, domethënë qytetarët në Rogozhinë, në Elushnjë dhe në Durrës ose e kanë lënë që të shkojnë mbas në orët e fundit të ditës së sotme për shkak se situata e kohës ka qenë e tillë ose nuk kanë fare të motivuar për të dalë. E përgjithshme është që do të kemi disa kryetarë ose 6 kryetarë bashkisë në këto zgjedhje që do të zgjidhen me një minimum votash, dhe kjo në këndvështrimin tim jep mundësi ose duhet të bëjë të reflektojë partitë politike dhe në përgjithësi politikën për ta rishikuar kodin zgjedhor, ndoshta për të krijuar mundësinë për të votuar me 2 raunde në zgjedhjet lokale, sepse legitimiteti i kryetarëve të bashkisë, cilët kanë në dorë goxha sa i përket jetës së qytetarëve, shërbimeve që ata marrin, duhet të jetë i plotë dhe imagjinojnë tani një kryetar bashkie me 20% të zgjedhësve që vendos për fatin e gjithë qytetarëve të asaj bashkie. Kështu që duke parë dhe modelet në rajon, Kosovën ose ndonjë vend tjetër, është momenti që të mendohet për një formulë tjetër zgjedhje në sa i përket zgjedhjeve lokale, duke krijuar mundësi që të garohet në 2 raunde, çka do të jepte mundësi kryetarit të bashkisë që të kishte më shumë legitimitet, më shumë përfaqësim nga qytetarët. Zoti Çela, pyetjet e gazetarëve i rikthyen vëmendjen edhe në këtë komunikim të zotit Celibashi, aty ku ne diskutuam tek problematika dhe izolimi i dy njësive administrative në bashkinë e Shkodrës, edhe se si do të influencojnë ato në rezultatin final. Ju e pata, e përmendi dy alternativa, fillimisht ta se ishin arsye tërsisht objektive ato që e bënd pamundur pavarësisht rrethativave, por nuk e përjashtoi edhe mundësin e kontestit edhe rizgjedhjeve për gjithë bashkinë e Shkodrës. Po, është e qartë, ligji e ka përcaktuar shumë qartë dhe çdo gjë do të varet nga numrat, pra se do dalin shifrat e rezultatit nga zgjedhjet e deri tanishme e sotme në bashkinë e Shkodrës. Në qoftë se do të kemi një diferencë të ngushtë, atëherë rëndësia e këtyre dy njësive bëhet e madhe, pra bëhet një do të përcaktojë në një farë mënyrë se si do sillet komisioni zgjedhor dhe me gjasë në një rast të tillë do të kemi një vendim për të zhvilluar zgjedhjet në një datë tjetër e cila do të përcaktohet. Por unë do të ndalem pak te pjesa që zoti Celibashi u përpoq të justifikojë sa i përket arsyeve objektive pse nuk është bërë mundur që zhvillohen zgjedhjet sot aty. Pak a shumë jemi në kohë ku kushtet e motit janë të parashikueshme të paktën disa ditë përpara. Kështu që besoj komisioni që ndërroi zgjedhjet ka pasur kohë mjaftueshëm për të kuptuar se do të kishim një situatë problematike me kohën, në atë zonë. Zoti Çela, keni plotësisht të drejtë, në fakt në komunikimin e parë që patëm me KQZ-n dhe gazetarët tan atje, kjo ishte pyetja që bëra. Çfarë parashikohet si një alternative dytë dhe përgjigja që morëm ishte se ka pasur jo vetëm parashikim të saktë dhe koncis që ne e dinim prej ditësh, por ka pasur edhe qëndrime prej ande për ta rregulluar situatën paraprakisht, pra jo vetëm mëngjesin e sotëm. Pikërisht në këtë linjë jam duke argumentuar, pra Komisioni Qendror duhet të shmarrë masa për që ti paraprinin situatës së motit dhe mund mos kishim një anullim të zgjedhjeve sot atje, por me sa duket ato kërkesa që janë bërë nga bashkia për zhvendosjen e qendrave të votimit nuk janë marrë parasysh për arsyet që u përmendën pak më lart. Dhe mund të ishte edhe një rrugë tjetër e cila mund të kishte çuar materiale zgjedhore një ditë më përpara, ndoshta nuk e di se sa e mundur është ligjërisht nga kodi zgjedhor,
por duke patur parasysh, duke ditur se do ndodhte një situatë e tillë me kushtet atmosferike, duhet i kishim paraprirë kësaj, për të mos lënë edhe asnjë mundësi për palët që të kenë një alibi për të kundërshtuar procesin ose për të njollosur të gjithë ditën e sotme në kuptimin e rezultatit që do të dalë. Kështu që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kaq eksperiencë, sidomos Zoti Selibashi, i cili ka qenë disa herë drejtues për një kohë të gjatë të këtij institucioni, duhet kishin marr masat për të paraprirë. Megjithatë jemi në kushte që tani ato zgjedhje janë anulluar sepse është automatikisht formule e kodit për shkak të 5 orëve të kaluara pa u zhvilluar. Dhe tani do të shikojmë se si do dalë rezultati. Nëse nuk është këtu më një diskutim, diskutimi do të jetë rezultati e varësisht duket se do të gatuajnë argumentet dhe pretendimet edhe vetë palët politike. Patjetër.